Si heroi Republikës Re, e qitë dorët që janë nga qadra, ca si elitricist të OSHE-ja, ca si drejtor burgjësh, ca si njërës që shpërndajnë tapi hipotekës. Se këto morët, OSHE-n, burgjët, hipotekat, me qarë nda to, me rilindjen. Kjo qadra e rilindjes fërë. Edhe ju që slatë bandit, edhe kriminel, edhe vrasës pa futur rilindje, ju kështë ngellë vetëm një pa futur, Sali Berisha. Qa është kjo? Kjo është bashkëqeverisje në tavolin. Pas zgjedhje, ju, që keni 20 vjetë, thoni, e ka fajnë Saliu, e ka fajnë Saliu, para i viti kam dalë tu, e ka thëmë po qeverisje si Saliu pas Saliun, ku jeni sot? Sot jeni si Saliu me Saliun. Apo jo? Jeni si Saliu me Saliun. Jeni mbash qeverisë me Saliu. Bemblushi është një njeri që ka një lidhje shumë të fortë me Tepsin. Dhe për fat keq, vazhdon edhe këtu, persiston si zëdhënës i të gjithë atyre që ndjehen të privuar në pjesën e tyre të Tepsis. Sepse është thënë, është rithënë, dhe në fund është bërë, jo një ndryshim në qeveri për të ndarë Tepsi. Reforma ndërtësi sot fillon të zbatohet pikërisht me zhbllokimin e vettingut. Dhe thuash që vettingu po votohet për ta penguar reformën, është shumë e sforcuar dhe për fat keq është shumë e mirë nga pikpamja e mundjes. Është mjerim që vjen nga dembelizmi me ndor karakteristike njeriu që kujton se i ditë gjitha, që kujton se ja kanë fajin tjerët që nuk është në kryet e gjithëve, dhe që nuk lëgjë pa thënë kundër të gjithëve, ndërkohë që fajin për gjendjen ku ndodhet e ka thjesht vetë. Ka ardhur në parlament me votat e Partisë Socialiste, ka një 20 vjetë që është në qeveri e në parlament, të shina luan të virë gjërin këtu, e nga të regonë që duhet bëndë të qadra, ndërko që vetë, po me firmat e kësaj partije, u regjistrua në KGZ për të bërë opozitën falso, nga kërkoj dhe komisionerët pasi u regjistrua, dhe sot për nga fletë për parime. Si erdi punët të të mbroj këj kundër meje? A mund të dhe kjo? Edi Rama të mbron ty kundër meje. Dhe në fakt, e ka më kolaj ku të shantur se mua, se unë. A Tepsin të tonë edhe të këti Ramës nuk e njofë. Kam 12 vjetë në pozit. Një tjetër njeri konkret, njeri u ynë, i përfshirë edhe i emocionalistit gjithë dhe në këtë histori, ka kontaktuar. Pa dijenin time. Me Gjagjajnë e Leks Nikës. Dhe u qova këtu për lexuar mesazhin e tij. Të përshëndes pikë, është mirë të bizedojmë sa më shpejt, sepse jam i shokum. I informoj Edin se çka është thënë nuk është shkruar nga ana ime. Kur nuk mendoj se ai na tradhton. Informoje se e kam përgjenshtruar. Tani, si mjek do të të shpjegoj, si psikolog, delozia është sentimenti që lidhë në dashuri dhe i cili prodhohet nga frika se personi i dashuruar preferon ta shti dike tjetër. Këshilla ime, po njerëz jemi ne. Njerëz me ndje jemi ne. Mos harro asnjëherë. Është e vërtet që dashuria lind xhelozin, por xhelozia shkatron dashurinë. Prandaj me karar se qëllimi yt është të kthesh aty nga dole.